Nisim këtë hapësirë të fleshit informativ me një zhvillim të minutave të fundit, fakt, sepse pak më parë është bërë një komunikim i policisë që ka zbardhur, pak në policia këtë thotë edhe pas veprimeve vetimore që ka bërë, ngjarjen e rëndë regjistruar mbjesin e dershëm në Sarandë, ku u hodh nerë, pra, u rrafshua tërësisht Hotel Bizanti 2-4, një ngjarje që terrorizoi gjithë banorët e Sarandës. Një ditë pas shpërtimit me tritol të Hotel Bizantit pra në Sarandë, policia arrestoi Sotir Çabirin, djalin e njërit prej pronarëve, pra djalin e Spiro Çabirit. Këto janë edhe pamjet në momentin e arrestimit, edhe ajo se çfarë sekuestruar dhe aparatët celular. 36 vjeçari akuzohet për veprën penale shkatrimi pronës me eksploziv me pasoja të rënda materiale. Kolegu Limos Didani ka këto momente me njërin komunikim drejt për drejt. Limos, mirëmëngjesit, përshëndes për sot. Ndodhesh sërish afër vendit ngjarjes në bulevardin kryesor të Sarandës në Mosgaboj. Policia thotë se ka zbardhur ngjarje të rëndë që terrorizoi dje qytetin. Cilat janë detajet? Çfarë ka ndodhur dhe kush është arrestuar? Që prej mëngjesit të djeshëm, policia e Sarandës, por jo vetëm, e cila faktikisht ka kërkuar edhe ndihmën e drejtorisë së policisë së Vlorës, por edhe të strukturave të tjera të antiterrorit në Ministrinë e Brendshme, ka nisur hetimet për zbargën e kësaj ngjarje, e cila vlerësoi nga ana e policisë si më e rënda në vend, pasi kishim të bënim me një sasi shumë të madhe eksplozive e vendosur në një vend dhe në një orë ku pasojat mund të ishin të paparashikueshme. Me anë të qyrjes së kamerave, sipas informacioneve që kemi, kanë qenë pikërisht kamerat e sigurisë të vendosura në qytet, por edhe të bizneseve të cilat kanë bërë zbulimin e zbargjen e ngjarjes, pra zbulimin e personit që vendosi. Dhe një informacion që kemi është pikërisht se autori i ngjarjes, autori i ngjarjes 36 vjeçari Sotir Çabiri, djali i pronarit, ka dal nga pikërisht nga hoteli vetëm pak çaste përpara se të ndodhte shpërthimi, shpërthimi i eksplozivit. Atë ka realizuar me telekomandë apo me thirrje telefonike ndoshta. Po ka qenë kjo prova e ende nuk kemi informacion për këtë nëse është vendosur me telekomanda apo është vendosur me fitil, por që informacioni nga policia është ky, pra po, që kuptoj. Djali i pronarit të hotelit ka dalë pikërisht nga hoteli vetëm pak çaste për para ngjarjes. Dhe kjo ka bërë që policia të vendosi në pranga pra 36 vjeçarin. Ka ndonjë komunikim apo një reagim të tij, të 36 vjeçarit, pra të Sotir Çabirit, a ka thënë ai diçka, ka pranuar autorsinë? A është administruar edhe dëshmia ose të paktën nëse keni arritur zbuloni diçka, çfarë ka thënë që për ditës djeshme Spiro, pra jati, bashkëpronar, nuk e di me shtetasin grek është kontaktuar ajo? Ende nuk kemi informacion se çfarë kanë dëshmuar në polici qoftë pronari Spiro Çabiri apo djali i tij Sotir Çabiri, i cili është akuzuar për vendosjen e sasisë eksplozivit, por që në orët në vijim pritet të kemi informacione edhe nëse e ka pranuar pra Sotir Çabiri autorsinë e kësaj ngjarje apo e kundërshton. Ditën e sotme duke se është rikujer normaliteti. Po, pas spinës tuaj, ka edhe qytetar, Limos, që dalin një shëtit e buzdet, mirë po dhe shohi në fakat të qëfar ka ndodhë dhe dhe. E qytetarve të po, po, pikërisht janë kureshtar për të parë se qëfar kanë gjarë pra, pikërisht këtu, por që është e pa imaginueshme me qëfar ishte dje. Pasi këj bulevard ka qenë deri në 30 cm ka qenë i mbuluar nga inertet e dala si pasoj gati 300 metra po, eksplozivit. Diçka dua të pyes, sot si është zgjuar qyteti, e kaloi atë shok se ishte me të vërtet një ngjarje e rëndë, domethënë, edhe një situatë terrorizuese. Edhe në momentin kur ndodhi, në orën kur ndodhi. Ditën e sotme qytetarët duken më të qetë,
më shumë janë kurështar për të parë vendin këtu, por që bizneset të cilat kanë patur dëmet që prej ditës djeshme kanë nisur riparimin e dëmeve të tyre, ku në disa prej tyre janë shumë të rënda. Kemi një restorant i cili ka qenë një restorant me një investim goxhatë kushtueshëm, i cili është nga ana e pasme, jo nga pjesa e shëtitorës e hoteli, po nga ana e pasme, i cili ka psuar dëme serioze, jo vetëm në ndërtes, por edhe në pajisjet e restorantit. Bashkia dje ndihmoi dhe në pastrimin e inerteve apo xhamave të thyer. Do të ketë në një mundësi në fond emergjencë apo diçka për të bërë dhe dëm shpërblime apo cili është komunikimi apo informacioni? Unë kam tentuar të komunikoj me zyrtarë të bashkisë Sarandës, por pikërisht për këtë pjesë, nëse bashkia do të vendosi fondin e emergjencës, dhe ata janë shprehur se për këtë do të konsultohemi me juristët, nëse kjo pjesë e këtij akti mund të mbulohet nga ana e bashkisë Sarandë, pra nëse është e ligjshme që bashkia Sarandë të ketë mundësinë e mbështetjes së bizneseve të cilat kanë psuar dëme nga ky akt. Çë kuptoj. Dy gjëra të fundit, duke referuar dhe faktit që ka qenë një objekt me bashkëpronar, ne kemi zbuluar domethënë nëpërmjet dokumenteve dhe vendimeve gjyqësore që 90% e takonte shtetësit grek. Pse mund ta ketë bërë këtë djali i njërit prej pronar? Nuk e kjo prom do t'i kalonte shtetësit grek apo në çfarë rrethana është situata? Dhe e fundit, a është përcaktuar sasia e lëndës plasëse edhe lloji? Ende nuk kemi nga ana e policisë dhe nga ana e policisë, pra nuk kemi ndonjë informacion nëse është përcaktuar, por që kjo duket e vështirë pasi hoteli ka patur dhe një kat më poshtë ti, dhe aty dyshohet se është vendosur sasia eksplozivit. Dhe kemi dhe një fakt tjetër që dyshohet se ka patur një seri, nuk është vendosur sasia eksplozivit, nuk është vendosur vetëm në një vend, por në disa vende dhe e kryer në kohë të ndryshme, pasi dhe te pamjet e kamerave të sigurisë që kanë kapur pikërisht momentin e heves njërë të hotelit, duken disa drita pra që të tregojnë se ka patur disa shpërtime pra, vende ku është vendosur eksplozivi. E kuptoj. Të lutem. Po, disa... Po, Limos, faleminderit. Po, brenda një kohë shumë të shkurtër, brenda... Po, faleminderit shumë, sepse do kemi dira kontakte edhe më vonë me gjitha këto detaje, por ndoshta të tjera. Lutem nëse mund të mosh pak me sekonda të shohësh ose mund të largohen ju dhe të shohim pak qytetarët që sot dalin shëtitje buzë detit, por të gjithë që kemi parë, kemi gati 10 minuta në raportim, gjithë ndalojnë aty për të parë dhe kuptuar se çfarë ka ndodhur. Po jemi shumë okay me këto pamje. Mund bisedosh, po të lutem shumë shkurt ndoshta me zonjën, me zotrin. Mirë ndjemi, po sa vjen mirë për këtë që është bërë kështu. Krim. Eshaq.